Jemi në pjesën në fundit. Në këtë kohë që na ka mbetur do të flasim për një tjetër temë, e cila në fakt përkon edhe me një ditë ndërkombëtare të pronësisë industriale, edhe jo vetëm intelektuale gjithashtu. Janë tema që në fakt na duket sikur nuk na prekin, por të gjithëve na prekin kë më pak e kë më shumë. Edhe nëse nuk kemi një biznes, edhe pse nuk kemi artist apo kemi një produkt tonin që duam ta mbrojmë, ta konsiderojmë, ta mbrojmë ligjërisht, pra të mos na vihet, mos na preket, të marrim të ardhurat prej tij etj etj, e kthejmë tek vetja si konsumator. Ne të gjithë blejmë, her pas herë orientohemi drejt markave, orientohemi drejt etiketave, gjëra që na i sjell edhe marketingu, kështu duke na i përplasur fytyrës, por ndërkohë asnjëri nga ne ose më saktë shumë pak e din se sa të sigurt jemi, sa të mbrojtur jemi. Nëse duam të patentojmë diçka, ku mund të drejtohemi? Është shumë e gjerë si temë, por për ju edhe ne këtu parë si konsumator, do mundohemi ta shpjegojmë këtë temë me Rovena Beqiraj, e cila është drejtore e drejtorisë së përgjithshme të pronësisë industriale. Mirë se erdhët në studio. Faleminderit, faleminderit shumë për ftesën. Shumë kënaqësi t'ju kem këtu. Edhe më vjen keq që kemi kohë të reduktuar për shkak të gjithë mbivendosjeve që na ndodhin sot në transmetim, por do mundohemi të flasim aq sa mundemi. Së pari për këtë ditë që unë nuk e dija që kishte një ditë të kësaj natyre. Në radhë të parë unë doja t'ju falenderoja shumë për hapësirën që i dedikoni pronësisë intelektuale. Në fakt neve jemi në javën e pronësisë intelektuale, në datë 26 prill celebrohet, festohet në të gjithë botën Dita Botërore e Pronësisë Intelektuale dhe është shumë e rëndësishme që neve të flasim dhe të ndërgjegjësojmë publikun e gjerë në lidhje me këtë aspekt kaq të rëndësishëm që është një nga potencialet më të mëdha që ka qenia njerëzore. Qenjet njerëzore janë të gjitha unike dhe ajo që ka neve na bën unike është pikërisht krimtaria e mendjes njerëzore dhe pronësia intelektuale nuk është gjë tjetër veç se një sistem juridik i cili mbron të gjithë krimtarinë e mendjes njerëzore. Dhe kur flasim për krimtaritë mendjes njerëzore, jo domosdoshmërisht e lidhim atë me atë pjesën artistike, e cila ka të bëjë me veprat letrare apo krimtarinë muzikore apo çfarë do të gjëje që përfshin sferën e krimtarisë artistike, e cila në zhargonin ton juridik, por besoj që edhe për shumë dëgjues e kanë dëgjuar, mbrohet me të drejtën e autorit. Ndërkohë kemi edhe një aspekt tjetër të krimtarisë mendjes njerëzore, i cili është i lidhur pak më shumë me pjesën intelektuale shkencore, pra që është e lidhur më shumë edhe me zbatimin në industri dhe këtu bëhet fjalë për shpikjet. Neve jetojmë sot në një botë e cila ka shumë komoditete, të cilat kanë ardhur si rezultat i përmirësimeve të ndryshme teknologjike apo shpikjeve të ndryshme të cilët kanë përmirësuar jetën tonë. Mjafton të përmendim këtu që nga koha e shpikjes së elektricitetit apo çfarë do lloj gjëje që neve na rrethon edhe këtu në studio sot, për shembull ne shikojmë një aparat telefoni i cili pa diskutim është ka qenë shpikja e parë, por nga ky format që neve kemi sot këtu, sot jemi në një përmirësim të vazhdueshëm të teknologjisë, e cila ka ndihmuar edhe të lehtësojë edhe jetën tonë të përditshme. Shpikjet mbrohen me patenta dhe kjo është një nga objektet e pronësisë industriale që drejtoria të cilën unë përfaqësoj mbron dhe regjistron, po përveç shpikjeve kemi dhe disa objekte të tjera që janë shumë të rëndësishme, siç janë brendet, pra marka tregtare. Pa diskutim për një biznes, në momentin e parë që krijon një ide, nga ideja që ka një biznesmen deri në momentin e implementimit dhe të realizimit të një biznesi të suksesshëm ka një rrugtim shumë të gjatë. Dhe një nga aspektet më kryesore të biznesit është të identifikohet në treg, pra të identifikohet me konsumatorin dhe në raport me të gjithë bizneset e tjera të cilët ofrojnë produkte apo shërbime të ngjashme në treg. Dhe vetëm mënyrë për të identifikuar është që të përcaktoj një brand apo një markë. Me markë tregtare përcaktohet çfarë do lloj shenje që mund të jetë logo, mund të jetë imazh, pra mund të jetë figurë, mund të jetë fjalë, e cila bën të mundur identifikimin e këtij biznesi në raport me bizneset e tjera të ngjashme. Kjo pse është e rëndësishme? Në radhë parë është e rëndësishme për të krijuar një marrëdhënie besnikërie me konsumatorin, pra mënyrën se si konsumatori neve na gjej në treg, dhe e dyta është shumë e rëndësishme për të mbrojtur nga atë çka tham, nga persona të tjerë të cilët me keq dashje duan të përfitojnë duke shitur produkte fallco apo duke përfituar nga reputacioni dhe puna e vazhdueshme që është bërë në treg për të arritur pikërisht këtë imazh. Nuk duhet të harrojmë që për çdo biznes të suksesshëm është një punë shumë e lodhshme, pasion shumë i madh dhe për të gjithë ata të cilët e ngrenë me shumë devotshmëri, është shumë e rëndësishme që këtë përfitim të tyre të mos ia vjedhë dikush tjetër. Dhe vetëm mënyrë për të mbrojtur është që të regjistrojnë markën e tyre tregtare dhe regjistrimi bëhet pranë drejtorisë së përgjithshme të pronësisë industriale, që është institucion
institucionit të cilin unë përfaqësoj, është një institucion në varësi të Ministrit përgjegjës për ekonominë dhe ka për objekte veprimtarisë pikërisht regjistrimin e këtyre pasurive dhe paralelizmi që neve bëjmë shpesh për të kuptuar nga audienca, pasi pasuria pronësia intelektuale është e paprekshme dhe ne bëjmë paralelizmi me atë pasurinë e palueshme, atë që është e prekshme, pra gjitha setet që neve kemi në pronë, shtëpia, makina apo çfarëdo lloj gjëje tjetër që është e prekshme, ne kujdesemi shumë që të marrim atë certifikatën e pronësisë dhe ta regjistrojmë dhe më pas të ngrejmë të gjithë mekanizmat e tjerë për mbrojtjen e këtyre pasurive. E njëjta gjë është me pronësinë intelektuale. Në rast të parë që të fillojë mbrojtja, duhet që të regjistrohesh si pronar i saj dhe regjistrimi bëhet pranë DPPI-s dhe e cila administron dhe regjistrat publik, të cilët janë në dispozicion për palët e tretë për të njohur se kush është pronar i këtyre aseteve kaq të rëndësishme, të cilët janë kreativiteti dhe inovacioni janë baza e zhvillimit dhe përmirësimit të jetës së njerëzve por dhe të zhvillimit ekonomik. Ne, domethënë, prezantimin unë e bëra duke i thënë që jemi në kohë të kufizuar dhe keni bërë një përmbledhje të të gjitha ideve dhe mendimeve në mënyrë të përmbledhur. Ne bashkë do të jemi një tjetër herë dhe e them pak më herët ku do flasim pikërisht do fokusohemi pak te konsumatori dhe tek marka, tek identifikimi. Nëse nuk regjistrohet nga një biznes, i bie që nëse le të themi kopjohet apo imitohet, nuk ka të drejtë, do të thonë nuk ka ku të drejtohet, ligji nuk e mbron, nuk përfiton asgjë, se ndoshta mund të ketë shumë biznese që nuk e njohin këtë si zyrë apo nuk janë drejtuar as kërkun, pra nuk e kanë të mbrojtur këtë pronësin qoftë intelektuale. Në fakt janë disa aspekte shumë të rëndësishme, të cilat për fat keq shumë biznese janë njohur me këto aspekte vetëm në momentin në të cilën janë cënuar në treg, pra në momentin në të cilën ata kanë dalë në treg, ndoshta në mënyrë krejtëresore kanë krijuar një markë apo një brend i cili ka cënuar një markë apo një brend më parshëm, dhe kjo ka sjell pasoja shumë të mëdha sepse pa diskutim marka e cila ka një reputacion në treg ka ngritur të gjithë instrumentat e duhur për të me të drejtë për të kërkuar pushimin e cënimit nga biznesi i cili ka dalur në treg dhe kjo mund të cënojë biznesin dhe ta çojë drejt vetë falimentimit, pasi kostot janë pra, shumë. Ndër të tjera duhet bërë edhe për të mbrojtur veten. Pra, nëse se kemi këtë informacion për të ditur nëse ka të ngjashëm me ne edhe për të kuptuar se kush do të jetë rrugtimi që do të ndjekim në treg më pas në rastin e bizneseve. Roven, faleminderit për kohën. Faleminderit për këtë informacion të shkurtër për fat të keq për shkak të hapësirës televizive. Do shihemi përsëri. Ju uroj ditë të mbar. Faleminderit ju dhe shpresoj që një ditë tjetër të kemi më shumë kohë për të ndarë më shumë informacione, pasi është një temë që pa diskutim ka shumë interes dhe na përfshin të gjithëve. Interes dhe mungesë informacione në të njëjtën kohë. Faleminderit për sërish. Ndahemi nga Vila 24 në këtë moment për të parë nesër në orën 8:45, duke i uruar edhe ju një ditë të mbar. Takohemi nesër.